Drejtoria për hetimet e krimeve ekonomike dhe korrupsion është duke zhvilluar një aksion në Pejë në koordinim me prokurorin e shtetit lidhur me dallaverët me patent shofer, ku deri tani janë arrestuar 4 persona. Policia gjatë këtij operacioni që po vazhdon edhe më tutje, ka njoftuar se ka shoqëruar në polici 4 persona. Bazuar në informacionet e para, ata ishin cak i krimeve ekonomike dhe kanë qenë objekt i hetimit në ndyshimin për përfshirje në veprimtari të kundërligjshme me patent shofer. Pra vendit ku banon e dëmtuar.